Në pritje të rezultateve përfundimtare të zgjedhjeve të parakoshme parlamentare në Kosovë, debatet tash janë përqendruar në procesin e formimit të institucioneve të reja, posaçërisht zgjedhjen e presidentit të ri për çka kërkohen 2/3 e votave të parlamentit 120 vendesh. Por si mund të rrjedhë ky proces? Faza tjetër tani është të bëhet certifikimi i rezultateve të zgjedhjeve të 14 shkurtit, pas kësaj pa dyshim është konstituimi i kuvendit të Kosovës, që nërkupton që duhet të emërohet kryetari i ri i kuvendit, 5-9 kryetarët, si dhe betimi i deputetve. Pas kësaj faze, atëherë fillon faza për formimin e qeverisë së re të Republikës së Kosovës, që nënkupton që partia fituese, në këtë rast Lëvizja Vendosje, duhet të dërgoj të nominuarin për kryeministër tek presidenti. Presidenti pastaj këtë e dërgon tek kryetari apo tek kuvendi i Kosovës, ku brenda 15 ditëve duhet që Zoti Kurti apo i nominuari për kryeministër ta dërgoj për miratim kabinetin qeveritar. Sipas kushtetutës, deri në formimin e qeverisë së re, detyra e presidentit që aktualisht ushtrohet nga Vjosa Osmani, duhet t'i kaloj kryetarit të ri të Parlamentit të Kosovës, thotë Ehat Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi. Në bazë të kushtetutës, duhet që deri me 6 prill të këtij muaji, Kuvendi i Kosovës ta ketë emrin e presidentit të ri të Republikës. Nëse kjo nuk të ndodhë, atëherë do të shkilshin afatet ligjore që përcaktohet që së paku 30 ditë para datës së skadimit këtë rast të ushtuesit të detyrës së presidentit të Republikës të kemi presidentin e ri, vendi lehtësisht mund të shkojë në zgjedhje. Jehona Lushaku, profesoreshe e studimeve politike, i tha zërit Amerikës se pas formimit të qeverisë, sfida do të jetë në sigurimin e shumicës parlamentare për zgjedhjen e presidentit të ri. Normalisht që ky proces kërkon gatishmëri për kompromis edhe kërkon harmonizim të prioriteteve në mes të partive politike. Në këtë rast vetëvendosje ka një përparësi të dukshme krahasuar me partitë e tjera më të mëdha që kanë dalur në zgjedhjet e tjera, për shkak se ka një shumicë të konsoliduar dhe i duhet një partner që jo domosdoshmërisht është i madh për nga numrat. Unë pres që vetëvendosje të ketë këtë gatishmëri dhe pres që në një të ardhme shumë të shpejt të arrijet të formohet kjo shumicë, të sigurohet shumica dhe të formohen institucionet e Kosovës. Bashkimi Evropian tha të hënën se pret formimin sa më të shpejt institucioneve të Kosovës dhe përfshirjen e saj në bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Analistët thonë se qeveria e re do të ndodhet përballë trysnisë për këtë çështje. Edhe pse vetëvendosja ka deklaruar se dialogu me Serbinë nuk është prioritet, kryeministri i ardhshëm do të jetë nën presion për të formuar një platformë e cila do t'i përgjigjej dialogut me Serbinë dhe do duhet që të jetë pjesëmarrës në dialogun i cili do të ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian. Ne do ta kemi një gjë të qartë. Kosova është një vend i vogël i cila varet nga mbështetje, nga ndihma, koordinimi me bashkësinë ndërkombëtare, veçanërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Kosova nuk është shtet i cili mund të orientojë politikën e saj të jashtme në kundërshtim me zotimet që i ka marrë qoftë me marrëveshjen për stabilizim asociem apo me zotimet e tjera që ka marrë në raport me normalizimin e raporteve me Serbinë. Qëndrime televizjes vetëvendosje rreth bisedimeve kanë zitur vazhdimisht debate rreth mundësisë së ndërlikimit të përpjekjeve ndërkombëtare për t'i dhënë fund procesit të zgjidhjes së problemeve ndërmjet dy vendeve që aspirojnë integrimet evropiane. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.